Shpërjetësimi i momenteve të jetës është fotografia. Pa dyshim që fotografit profesionale çdo ditë më shumë po bëhen më të kërkuara. Së fundmi edhe njerëzit e zakonshëm kanë filluar që të bëjnë fotografi profesionale me përshtypjen që të përjetojnë eksperiencën para një fotoaparati. Ndërsa për artistët, një fotografi profesionale është domosdoshmëri. E kur flasim për fotografitë realizuara në natyrë, ato nuk desin kurrë. Që nga majat e mbuluara me dëbor të freskët e deri tek detet e thella blu, këto foto paraqesin moment dhe pamje që të lëm pa frym për nga bukuria e tyre mahnitëse. Rilin, si e kujtoni ju kohën kur filluat me fotografi dhe cili është ai njeri i parë që e ka parë fotografinë tënde të parë? Pyetje shumë interesante. Krejt filloi faktikisht si loj. Spari ishte babi cili e bleva aparatin e parë dhe unë jam tip pa kurios dhe fillova të luj faktikisht me një farë mënyre. Dhe të interesu, dhe më thonë, krejt që ka mësu është prej internet. Normal me kalimin e kohës kam bo edhe miq, cilët janë njëtës kategori dhe ato më kanë dimu, mirë po kryesisht pjesën më të madhe kam mësu prej internet. Fotografin e parë e kam pa shokët e mi, se më kam studiu 3 vite në Selanik dhe atje ma shumë jam marë, dhe më thonë, konstant me fotografi. Edhe nashtu, si loj, pas taj filloj pak si ma me profesionalizëm, po dhe tash vece po fillon si më bo pun për mu kjo. Sigurisht që kam filluar dhe të njohin edhe me gjërësi, gjithë njerëzit dhe me thënë, pasi që edhe keni faqin tuaj në Facebook, dhe me thënë ku i shfaq një fotografi tuaj a profesionale. Është e sakt, mendoj nuk njihem vetëm në rajon, për shkak se këtu është rrethi i ngushtë. Shumicën e miqve i kam prej shteteve tjera, do me thonë prej Francës, Italisë, Amerikës, do me thonë prej gatise prej gjithë kund. Është shumë interesant rjeti social se shumë kolaj i gjenë ato që ti i donë mi gjenë. Të ndimon në një farë mënyre. Po, edhe për kontakt, edhe do me thonë për njohuri, edhe për teknika të reja, se normal ajo vetëm zhvillot, është diçka trend, ndron, sot për nesër është tjetër. Dhe sa ma shumë që jenë mundësi, dhe më thonë, me ndjek trendin, aq ma për para je. Po. Kam normal edhe shumë miq prej rrethinës, dhe më thonë, prej Shkupit, prej Kosovës, Shqipërisë, edhe Maqedonë, edhe Shqiptarë, edhe prej Kretë, dhe më thonë, jam shumë i hapën me njerës të përgjësi. Cili ndoshta është shteti më shumë që ka vende për të fotografuar? Se cili qytet e ka bukurinë e vetë, mirë po për mu personalisht, me Parisin nuk ka. Çka do që nga cila anë do të kthesh, nuk gabon. Është, edhe pse nuk e di kush, do të thonë se cila pjesë është e dizajnuar në tjetër mënyrë, po arkitekti i atij qytetit, sigur ka qenë një fotograf ose dikush që ka pas njohuri për atë punë, se gjithçka është shumë simetri, është e sakt, është e bukur, ka hapsinë, dhe më thonë nuk pengon kur gjo. Çka do që të fotografojsh, do është vetëm mësë me di që me dalë keq. Me subjekte që nga lindje e diellit e deri në pamjet fantastike të një nate vezulluese, këto foto të shkrepura në vendit të ndryshme, fotografi nga Shkupi Rilind Hoxha, përveç vendit ton, a i ka udhëtuar në përbot dhe ka shkëputur pjesët më interesante të qyteteve. Unë kam kryesisht si pik fillimi e kam natyren, se gjithmonë e kam dasht, dhe mirëm konstant, do me thonë, me natyrë. Me portrete mirëm vetëm në raste të ralla, po kur është diçka që nuk mundet me lëshu, diçka e bukur, ose ndo një moment i qastit, si me thonë. Se personalisht nuk e preferoj të mirë me modele ose me dasma
është diçka jashtë artit, se faktikisht fillon edhe shëndron atë në biznis, edhe tërhek ana materiale dhe ana artistike, dhe si spërputhëm bashkë. E kështu kur mire me natyrë, do më thonë unë e bëj për veti. E ndjej atë që fotografoj edhe që e shof. Dhe pastaj ato fotografi ishes online ose ishes te këtu dikush ose për kalendar ose në varet për çfarë do rasti. Po, dhe sa është interesimi i njerëzve për fotografi tuaja? Kur blen fotografi tuaja në fakt? Është shumë interesant, se për shembull mundet 2 muaj mos më shit kurrë, po muajin e tretë ishet i mbulon krejt. Po, edhe nuk ka ndaj trend. Mirë po, kryesisht njerëzit preferojnë më shumë fotografitë e qyteteve të mëdha, për shembull Stambollit, Parisit. Më shumë ti personalisht kam shit prej Stambollit. Edhe është me të vërtet është një qytet i bukur ku keq ka fotografon. Është shumë ndryshe prej krejt botës tjetër, edhe mendoj edhe neve si shqiptar disi na tërhek, pa ke kemi qef. Edhe kemi pa, kemi shëtit ma shumë. Po. Edhe ndoshta ajo është shkaku, po. Po. Unë kur filloni të fotografoni diçka, nga inspirohen Erilin? Do më thonë në nisëm edhe gjatë rrugës, shof, mendoj diçka që ma kap syni, edhe mendoj që del bukur, po ajo është vetëmosh shëndrohet në, si më thonë, shëndrohet në sens, se faktikisht eksperienca e bën vetën, shkon, ej, kjo del bukur, për ta fotografoj, po është, do më thonë, edhe një pjesë tjetër, se fotografinë e bën drita. Nëse nuk ka dritë mirë, është shumë e vështirë me nxjerr diçka të bukur për saj. Mirë po, ka raste që pres edhe ka 3 orë me një vend, veç pse është çaj vend që mu më duket që është perfekt. Rilind, çfarë bën më shumë fotografinë tuaj kaq prekse, tunduese dhe më afër njeriu? Po, fotografitë e mia janë fotografi komerciale. Edhe do më thonë, ato duhet duken bukur që dikush t'i pëlqen. Nëse personalisht në jam shumë autokritik, edhe nëse mu mas pari së më pëlqen, une as nuk e filloj, as me përpunu, as e loq aty, edhe ajo s'ndodh kur gjo me. Po, ka pas raste që edhe fotografit që mu së më kam pëlqy, kam pëlqy dikuj tjetër, bile ka pas raste edhe ato edhe i kam shit, mirë po, nuk është çështje. Dhe sa të ndihmojnë efektet kompjuterike për realizimin, për të kompletuar në fakt një fotografi? Ajo është, do me thonë, 50% është fotografi, 50% është jo efekte, po ndihma e Photoshopit, kryesisht Photoshopit. Se aparati është një objekt mekanik, do me thonë, nuk mundet edhe asë njëherë nuk do të mundet me arrit atë që ka arrit në syni njeriu. Me ndimin e kompjuterit edhe Photoshopit, unë mundo me përputh atë që e shof me sytë e mi me nxjerr në fotografi. Dhe më thonë, ajo është pjesa ma kritike, dhe është pjesa ma e vështirë, edhe pjesa që merë mas shumë t'i ko. Mundet ndoshta për një fotografi që kanë din 2, 3, 5, ka pas raste edhe 12 orë, po jo normal, me, jo për një herë, po me etapa. Personalisht për mu, pa Photoshop nuk mundem unë me kriju një fotografi e cila i përmbush gjitha kriteret në atë anën komerciale. Që në fund del bukur. Po, që në fund del bukur. Pse? Se ngjyra duhet, nuk është e njëjtë me synin edhe me aparatin. Tonet e dritës, kia, ka filterat ndryshëm cilat mundesh mi përdor edhe me arrit parafërsisht njëtin efekt, mirë po ato një që marrin shumë ko, edhe dyta janë shumë shtreta, edhe treta është shumë fështir në natyrë ti me manipulu me ato, se ke frym, ke shi, ke ujë, varët, ka shumë arsye cilat une nuk i përdori ato. Përpos kënaqësive që i sjell realizimi fotografive, cilat janë vështirësitë e mundshme që i përcjell ky profesion? Normal, nëse mirësh me fotografimin e natyrës, është natyra ajo e cila e cakton vështirësinë. Ka pas raste kur
jam nisë dhe koha ka qenë shumë e mirë. Edhe tu këthy kara borë, në moment borë, në moment breshën, frymë. Pas taj më varët edhe për planifikimit. Planifikimi është një qështje shumë interesante edhe nëse nuk e banë si duhet, mund është me shku shumë keqë. Një rast të cili mundë me përmenë, jam nisë është një pjesë e malit sharë, sytë e sharit, ose gjollje pa fund të ka edhe një emër tjetër. Koha shumë e mirë, pranverë, edhe në më thani mora pajisjet pak ma të leta, jo për çështje klimatike, aha, me bore, ku e dione. Edhe hec, kur më rrim... Do më thonë pranvere vonshme, maj, qëshor, se në malë në zgjatë ma shumë dimri. Kur më rrim atje nalë, do më thonë, një 500 metra për i të liqeni, kishte bore 2 metra. Po wow. vetëm ajo, do më thonë, për çështja që mos dorzohem me ato pajisje kemi vazhdu me një shok bashkë se jemi ekip në përbor rreth do të thon 500 metra i kemi bë gati se për 45 minuta edhe kur kemi mbri atje krejt liçeni ishte i mbulum me borë edhe faktikisht atë që kisha paramendu ishte krejt jashtë do të thon prap sigurisht ka dalë diçka bukur po është fotografi që se ka bo askush dhe i tash edhe në atë rast unë jam i kënaqur do të thon e kam arrit efektin tim e tu kthy poshtë do të thon se shumë ftoft frym u dash ndalemi patjetër me ndez zjarm mi ftoft mi nxe gishtat se mos mësh as me lëviz kishte katastrofë po edhe dikon një gjysore kemi ndejt aty dhe sa pak e morëm veten. Edhe mo kur u këthym posht, as ishte pjasa ditë, out. Out, krejt, jasht. Rilind, e kemi parë se kove të fundit, selfit janë shumë në trend, e sidomos të dy vitet e fundit. Cila do t'ishte ndoshta pjesa më e mire ftyrës për të realizuar një selfie? Normal, për të qenë selfie, duhet jetë edhe ftyra aty, po unë mendoj se njerës po e të projnë pak, se faktikisht pibojnë selfie, pa kur farë prapa vije, dhe me thonë vetëm vetën, si e vesh të venanci, është edhe mbra pa që ka. Mendimim, normal. Unë personalisht si preferoj shumë, vetëm nësë është diçka mbra pa që është ma shumë e ranci, edhe du, edhe unë e tjem atë. Tu shkon një selfie. Tu shkon një selfie, po, me dritën. Po, më varët, se cili persone ka atë, dikush del kështu, dikush kështu, më varët e kanë ato, sidomos ju femnat e kene pak ma... edhe prej vijave të ftyrës, ndoshta. Po. Edhe femnat janë pak ma autokritike, natë, jo s'kom dalë mirë, jo kom dalë mirë. Edhe, ashtu, po, ftyra është me rëndësi, po është edhe prapa vija me rëndësi, kështu që ajo është mendimi jem për selfit. Po. Rilind, unë falemderoj shumë që ishte pjesë e misionit tonë, në zbukuruat emisionin, me gjithë këto fjalë për natyren, për fotografin, dhe me këtë ambient këtu kaq të bukur. Vjen mirë që isha edhe në pjesë e këti emisionit, shpresoj të shihemi edhe hera tjera, do shta edhe në malin Shar ose në vendet ma interesante.